për shëndetje fëmi të dashur. Sot, në lëndën e Gjuhës Shqipe, do të jemi së bashku. Njësia mësimore që do të përsërisim sot është keci me vesh të mëdhenjë. Këtë njësi mësimore e kemi në limbire në Gjuhës Shqipe, faqe 74. E hapim libra të Gjuhës Shqipe dhe vazhdojmë me përsëritjen e tekstit që kemi mësuar në orën e kaluar. Në fillim të zënës të dashur, do të kujtojmë së bashku tekstin që kemi mësuar në orën e kaluar. Si quhet teksti që kemi mësuar? Teksti që kemi mësuar quhet keci me vesh të mëdhen. Për kë flitet në të? Ju kujto cili ka qenë personajë? Në të pra flitet për Omerin. Kush ishte Omerin? Omeri ishte djali i mujit. Ishte një djali pës vjeqar. Të gjithë e kishin zili atë. Kemi thënë që jeton të me të amën. Kur ishte pës vjeq, omeri në zori kecat për kulot. Kemi thënë, diçka tjetër për të. Nana, ja besoj të ufën ati, sepse donë të të provonte. Omeri e në gjiti të ufën në bjeshkë dhe nuk janë danë të sytë. Por, kur u këthyë në shtëpe, me të ufën ishte bashkuar edhe një lejpur. Në vazhdimë që në së dashur, së bashku do të analizojmë tekstin keci si me vesh të mëdhenjë. Por, fillimisht, para se të analizojmë, do të aletzojmë edhe njëherë. Omeri i mujit, si kur rritej me dit. Hodhi shtat atë shpejt, sa po të mosisht e djal kreshniku, të gjithë do të habiteshin. Ata që e kishin smirë, thoshin se omeri i pas kanë gjarë të atit nga trupi, por jo nga forca e shkathesia. Si shte që di, që të bëhen do një qëllat, i dhja mosur nga ata që me zi të zgjidhin lidhëzat e opingave. Këto fjal arritën deri e veshët e në nësë omerit. Pra ndaj, ajo e shikon të me merak të ardhmen e djallit. Më mirë të kishte trupin të shkurëtër e të fort se sa të ishte nga thët. Kur djalin bushi 5 vjeqë, nëzori kecat nga vatha e kërkoj të shkonte në bishk për t'i shpon në kulot. Ti e ndë i vogëllë o kurse bishk ashtë e madhe. Kam frikë se mos keca të shpërndahen e të humbasin. Po në sytë mbi tufën do t'i mbaj më i nënë, si do të më humbasin. Dhe nëna ja besoj tufën, se donë të ta provonte. Djali, e në gjiti tufë në bjeshk dhe nuk janë danë të sytë. Kecat u përhapën në kulot dhe djali shikonte mos shpërndaheshin. Pa pritmas, një keci për him, me veshtë të mëdhenj, u shkëput nga tufa dhe filloj të largohi duke kërcyër. Hop këtu, hop atje. Ky po më ikën vërtet, tha o meri me vete dhe filloj të vrapon të pasti që ta këthente. Do të ishte turp i madhë si kur që ditën e parë ta asil të tufën mangët. Aq më tepër që nëna e kishte porositur, kurse aj i qe trimruar. Gjith ditën e ndoqja të kecë të përhem nga do vajti e ku do shkeli, derisa më në fundë dhe rriti ta fuste në tufë e ta bashkonte me kecat e tjirë. Si e kalove ditën? e pyëti nëna kur u këthyën në shtëpe. Mirë nën, veçaj keci për him, nuk donë të të rinte me tufën e një fi e bari se ka kulotur. Gjithë ditën ka lodruar e veç vonë mund të akthej në tufë. Kets të për him në nuk kemi, i tha nëna. Tanët janë, ose të bardë, ose të kuqë. Kam frikë se do të kërësien do një të huaj, e qërtoj nëna. Jo nën, unë e vura re mirë, a i dolin nga tufa fajon. Nëna blodhi supet, është a i keci me veshtë të mëdhej. Ngull moj o meri. Kjo e habiti edhe më shumë nënën, shkuan në vath. Ja te kështë, ja të regoj djali me gjeshtë. Nëna pa një lepur të madhë që rinë të strukurë, me sketsave dhe luan të veshët. Këtë paske ndjekur gjithë ditën, u ha bitë nana, po kjo është lejë për mërbir, si paske mundur të aljodhësh e ta futësh në vallë. Ajo e përqafoj të birin, e luntur dhe sigur, se ajë do të bëhe i fort dhe trem sa mui, në mos edhe më shumë. Në vazhdim, do të analizojmë tekstin që ledzua. Qfar thoshin njerëzit për omerin e vokal? Njerëzit thoshin se i kanë gjarë të atit nga trupi, por ju nga forca e shkatësia. Pse ishte ishtë qetsuar e ama? E ama shqetësohoj se mos por rritët vetëm shtati i tië dhe po mbejte i nga thët. Qfar ishte keci i përhemët? Keci i përhemët pra ishte një lepur. Si veproj o meri? Veproj mirë, veproj keqë, gabim, apo si duhet. është fjalla si veproj në raport me kecin e përhemët ra omeri veproj si duhet. Do të vazhdojmë me pyëtje në radhës. Qfar bërja ama, kur omeri u këthyën në shtëpe dhe i tregoj për kejtësjene e përhemet? Qfar bërja ajo? E ama e përqafoj pra të birin dhe ljumëtur dhe sigurt se aj do të bëhe i fort dhe trim si baba i ti, ndoshta edhe më shumë a të reguhën gjarje në këtë tekst. Qëfar mendoni? Në këtë tekst, pra, të reguhën në gjarjet. A mund të ke ndodhur vërtet në gjarjet e këti teksti? Si mendoni ju? Jo. Mund të ke ndodhur vërtet, apo janë gjarjet të trilura? Në këtë tekst, pra, të reguhën në gjarje, që mund të ke ndodhur vërtet, por me kalimin e kohës janë shtuar dhe zbukuruar. Qëfar është këj tekst? Teksti pra që kemi mësuar është gojëdhënë ose legjendë. Mba një mendë. Legjenda ose gojëdhëna është tekst rëfyës nga goja e popullit, i cili u kushtohet personave ose dukurive që ndodhin, apo ka ndodhur dhe që këta persona apo dukuri kanë në lëndë gjurë në jetën e një shoqërije njerëzore. Dalimi i legjendës apo gojëdhënës nga lojët e tregimeve tjera, është se legjendës nuk i dihet koha dhe vendi i zhvillimit të nxarjes. Unë besoj që tashme juve që keni kuptuar përmbajtjen e tekstit, atëherë kërkoj nga ju që të shkruani përmbajtjen si pas kësaj strukture. Hyrja, zhvillimi në gjarjes dhe përfundimi. Në zënës të dashur, kjo është e tëra që kemi përgatitur për sot. Deri në takimin e radhës, mirë në beqi.